Αλκίνα. Σας μιλάμε εδώ και τελείτε. I dashur, mësues, shihemi te ujvara, e jotja mira.
Pusikas tu? Sunt bucur. Haideți zi. Pisa škola to tu má. Vinak Zeka!
Haydi. Paskal ne olmuş? Susun. Evet. Stop. Haykun. Kokje fletor. Këtu e kam. Shkruaj. Çka të shkruaj? Shkruaj këtë ngjarje tash se dikur do të jetë tepër vonë. Duhet të më dhivën se ka ndohë më shusën. Qëka do të shkruas? Shkruas të. Shqip. Ka që vogët. E në zemi fshqyra të do të shkruas shqip. Këndu shkolla sot për ty. Hajta shkoni në shtëpi. Shkolla për ju ka përfunduar. Në shtëpi, për vetëm me një kusht, dhe që ofësëm i sjell një katundin të bliri. Ecë. Thank you.
Де та бура? За тетом. За тетом. Та едем тю бойм бе, парахичебетит, чеки попол, ну каам. Скене. Та та сме шефни, па не еш, кто че... Скене. Дете ли си гур, па скене. Си кишен, да ти сили. Мир, скене. Скалиш кана ви. Мир, курони на бан. Па си йо, ти ось пристав нери. Па. Ова ход нери, ти ја дргой. Па, па. Па ти ја дришува, да ми. Пришки гува земен. Вятен. Окел си беш през Даниели. През Даниели си беш. Уран, за ним. Иди моза. Binak Zeka! Binak Zeka! Binak Zeka, ose pushken, ose banbe. Pushk nuk kam. Atere banbe. Be po bëj. Binak Zeka, banbe. Oh! Mos luri me kronë si e qërë. Verbo dhe e zotit vlap! Beja të shorof sytë. Mërnin qaf. Pas mërnin qaf bre burra. Binak Zek. Edhe këtu.
Visoka driu. Apo vënde në Bibel, në Kuran. Unë nuk i besoj Zotit. Nuk i besoj Zotit? Zotit vraft. Visoka driu. Gjishtin. Gjishtin. Mas nëse unë timën të shkruhë. Nuk po na vim në nënshkrimi vetë. Ma ja plapsi. Vetëm gjurma e gishtit, jo në nënshkrimit. Këto? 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 Edhe këto? Gjëjo njërë. Jo plapsi. Jo besimtarve. Dusim Allahun që ta mëshiroj. E lidhin të gjitha ata që nuk i kanë sjell armët. Te përvon është dorës më herët të... Te përvon! Thank you.
Binat Zeka. Thank you.
ishin tri. Unë vetëm dy gjithë. Sjellësh pushkën apo më jep një pak kohë. Plisim, plisim vale këtu. Plisi është i Demeti. Babalarë të tamë. Babalarët tanë, Lazareviqi, Lazeka, kanë qenë si dy vlezër, kësë e ti. Ka që këtën për të falë? Nuk kam kokë për dy kapuqa. A të nesër në mëngjes të marsjel është pushkën. Dhe taksia duhet të zgjidhësh. Ose dy kapuqe, ose pushka. Si ta shpëtojmë të vëllë. Mirë mama. Mirë mama. Shëqer Azemi. Shëqer. Ti pushkën. Prej sot i kjo dërzu.
për bërë. Nak zeka, pushkën ose mielin? Pushkë nuk kem. Atëherë pra mielin? Mos mielin, se e kem për djalin e vogël. Atëherë pra pushkën. Pushkën... Ku gëzove që erdha? Po, disa gjëra duhet t'i pastroj më në ti. Qfar? E diti fort një. Ah! Nuk kam shkuar me babajnë të ajë për t'a shpëtuar vlaun. Nuk e shpëtuar vlaun, i përsefuar me inspektorin. Jo, për kokën tënde. O, koka ime nuk është për ati inspektorit tënde. Vazhdimisht nuk kërkojnë armë.
shkapa ta. Ma të tërë pushka. Pushka? Pushka. Pushka është. Duas shkau nuk në kafshin maqën. Jam zot madh. A një e vëdhën shpirtin me namara? Jam e vëdhën shpirtin, jam e ble pushkën. Oh, e njera, unë e njera. Thank you.
Jam zërt mat. Un nuk blej as buk as mirë. Po më duhet thesi me... Duhet thesi me... Duhet të rihër kaq. Ishilta. Kam për djalin. Kurse unë kam për pushka. Po një kush mirë nuk bëhet pushka. Bo! Mësuse. Po, më... Së të vëmë mësër familë. Librin e azbukës. Pasaj, do të bësh edhe diska tjetër për mua. Do të... Kënë se do të dashurosh në mësusin. Kështu është më letë. Këtë e bëj për ty. Kështu i gjindet qarja, si thaj jo. Edhe fryti to.
Nata e siguron frytin e mua ke fushin. Kam sjell një lajm të mirë. Po. A do të gëzosh apo ta merrë ditarin përsëri? Po flet doktra, po flet. Çka më jep nëse është e vërtetë? Po unë kam dertin e pushkës. Se nxen skeletu bëhet. Edhe dertin e pushkës ta hjek unë. Ti ashtu mendon, a? Po më mirë është të ikim nga Kosova. Kur të shkojmë pastaj? Sa ma lartë nga këtë ferë. Sa të më kesh mua, të kesh një vetë e i kësh kërkuar. Mere sopatën dhe preja kokën djali. Pastaj shite lopën dhe bleje pushkën. Ha, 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 ha.